Me sa para moni me kalu ditën ditë sode? Pa, shisha, me qenë se tani ne dim gjithë se ke qëmi më kënë rritë me të modhe, edhe nëse para 2 vjetëve, para 3 vjetëve, ke kalu me 5 era, tani është tirë me kalu me 10. Kja është përgjë. E sa në tarë në familje punani jo, edhe sa e arrini me? Unë jam pensioner, për pensionera së fletë asë kosh, e të punësu në sektorin shështërorë se kam asë një, punërin privat, kam dy njëmë. Edhe, po ja kalujem një të disi, po për ndryshe, unë po flasë për kategorin e harrume që na e kena shkollu këta, sa që u dheqin në vendin, edhe në realitet, edhe ju si gazetarë. Mirë po, ja që po harroj kanë njerëzit, sepse të gjithë kanë kalu në vratë të shkollës fillore, dikush e bo minister, dikush deputet, dikush e kështë me radhë. Mirë po, kategoria e pensionera besoj se është shumë e harrume. 2 euro. Po thu që me qka që pak më në shmarit? Po. Me sa para e kalon një sot dita? Me 5 euro. A me ndonë që është mjaftu shumë 5 euro për me kalu dita? Jo, nuk është një mjaftu shumë, sigurisht. A me ndonë që ma herët ke mujt me kalu ditën me 5 euro, ndërsa sot është minimumi? Sot është minimumi, ma herët sigurisht kemi marxhu ma tepër. E çka mendon që... Po është kriza ekonomika në pyti. Kriza, por nuk e ka betëm Kosovën, ka ka edhe Evropën edhe botën është. Sa antarë ju punoni në familjen e ju? Nuk punoj momentalisht asë njëni. A mendon që ma herët edhe pse ka punu një antarë, e kam baj gjithë familjen, ndërsa sot me punu të gjithë nuk po arrinë? Për para e kam bajtën, mirë për tash kote fundit është shumë problem. Së të mos mas kësaj krizës pandemisë. Me sa para e kalën i ditën? Me sa të kam. Po sa është një maksimale ose minimale? Po sa të ka nevoj bë njeri, sa të ka nevoj. Pa, po menon që në ditë sotit është bo problem e kalu ditën, për shumë me 5 euro që shre këna kalu? 5 euro, si janë në pare. 5 euro, një 2-5 euro. 5-20 euro. A mënen që është një shumë e madhe për me kalu veç një ditë me 15-20 euro? Po më vorët që apënan. A pënan e poka ki biznes tomë në asë që apënan. Po duke marë për arsysh rrugat minimale në Kosovë? Rrugat minimale ki 400-450 edhe 500 që. Sa është 15 euro, 20 euro shumë për një 400 që e ka rrugën edhe që duhet me majtë familje? Ai që ko familja, ai që është me rruga, nuk ishë pëzënë këtu, por e është. Unë kam biznes të amë që punaj, edhe këtë rrëgët është. Po na krejtë si popullin ato arxhuta shumë, se jonë rritë qmimet, edhe ti deshte 15 euro, gjitho kujtë i shkojnë sot? Këtë në vorët, që në vorët që apunan, se mësë me posë porës në arxhen. 3-4. A si jonë pak 3-4 euro? Nuk shpenzoj shumë. Me sa pare a kalën i ditën? Me sa pare si pensioner. Me sa? 2 euro gjysë. Sa pare, po ka i herë heq, s'la duhen. Po të rindë, a menon që po argjojnë shumë? Po jo, sa të kanë argjojnë edhe ta. A po menoni që kanë ndryshu shumë koha prej atëherët, sot që vlera e paras? Shumë kanë ndryshu. Sa po mendoni që për shumë më herët ka punu veç një antarë në familje dhe ka arrit me mbajt familje, ndërsa sot? Jeta është gjithë. Që s'ki sargjën, kur s'ki rëshme sargjën, kur s'ki del me shëshni sargjën. Po tash pa tjetër për nga duhet? Tash dhe herë po kanë ma shumë. Jo, po kena veç për nga duhet pa tjetër me dalë, se pa dalë s'po ki? Pa tjetër është veç qare s'ki pa vdekë. Tjerat krejt i gjinën qare. Me sa para e kalën i ditën? Ditën? Me pak para, 2-3 euro, 5 euro. A me ndonë që u shtrejtu jeta? Po, shtrejtu, normal. Sa me ndonë që 2-3 euro janë të mjaftushme për më kalu komplet ditë? Po, që të mjaftushme, po një më pensioner, unë e mena me aktivitete fizike, dhe lujtenis, dhe ditë e ti ka pak. Po të rinjtë? Cigare, spi, raki, spi, e 3 thmit e mi hargjojnë ma shumë, 5-10 ditë. Sa në tarë pa punanin familje? Krejtë punanin, 6 asajnë. Edhe, a muni mi përfshi krejtë shpenzimet? Po, se kena thardurat e mira, unë kom punu me kombe të bashku me. Me sa pare e kalën i ditën? Me 10 euro, nëse s'ka me blina i sen. A me ndoni që janë një shumë e madhë për me kalu ditën 10 euro? A minimale? Pak, nuk e di, jo dhe shumë. Heq, asë një se është. A po me ndoni që në ditë sotit u shtrejtu shumë jeta?
Shumë. Edhe trit po argjojnë shumë, a s'po kanë qare pa argju? Po ata argjojnë sa kanë, që asë kanë s'mun me argju. Pa për më ndonë se maherët ka punu një antar i familjes dhe ja ka ndalë më barë. Atër e konë ka pas shtetë, ka pas regula. Ka pas regula. Ani pëse mi konë në servit, ka pas regula, ta s'ka heqë.